Fjeshtërcimi i gjërave në martesën tuaj na vije deri tek liberalizimi, bashkimi i shpirtëve. Prandaj, kur keni probleme, burë e grua, në martesë, bëjeni veten që kokën tënde ta vendosësh në qoksin e burit tënd dhe të qash dhe t'ja tregosh hallat që i ke. Kjo vlen edhe për gruan. Pra, kokën tënde ta vendosësh në qoksin e burit dhe t'i tregosh për hallat që ke. Mendoni mirë, cili burë ka grue që mund t'a vendosë? Kokën në gjoksin e saj dhe cila grue ka burë që t'a vendosë kokën në gjoksin e tij?